Në aspektin terminologik, shka do të thote atë të hara pastrim? Do të thote pastrimi nga gjendja e papastër, a u kupto? Nga gjendja e papastër dhe pastrimi nga ndytësira. Që do të thotë se në shëriat, pastrim do të thotë paska dy lloje pastrimesh. Të pastrohesh nga kush? Fillim nga gjendja e papastër. Domethënë nga gjendja e papastër ku i thon, të asnjë far ndytësire fizike nuk ke në trupin tënd. Por nuk je me abdes ose i je gjunup i papastër. Te konsiderohesh para shëriatit se nuk ke të drejtë, domethënë të hysh në namaz, ashtu. Edhe pse nuk ke ndonjë ndytësirë fizike. A u kupton? Pra, kjo çka na bën neve të kuptojmë. Kjo na bën të kuptojmë se edhe disa dietar bile domethënë kanë shkuar edhe ka kjo se gjendja e papastër, nëse e shiqojmë pak më larg, është domethënë edhe gjendja shpirtërore. Edhe ndytësira domethënë e brendshme. Edhe pse kjo domethënë nuk ka të bëjë me atë anën e jashtme të namazit, por në thelb, kështu domethënë në thelb, edhe pse nuk e prish domethënë shembull namazin, por në thelb domethënë kjo pengon në arritjen e ihsanit, e afrimit si që duhet ndaj Allahut Xhaleshanu. Domethënë gjendja e papastër e brendshme. Domethënë kam problem me gibet, me përgojime, kam problem për shembull me zili ndaj tjerëve, ndaj muslimanëve, kam probleme për shembull tjera të cilat nuk ka nevojë për shembull ti përmendim. Pra, edhe ato duhet më mundu ti nxjerrim, ti largojm, edhe pse në përgjithësi domethënë at-tahara do të thotë të largosh gjendjen e papastër, kështu domethënë thjesht ajo nga jashtë që duket, gjendjen e papastër domethënë kur je pa abdes dhe kur je gjunup. A u kupton? A dhe të largosh domethënë të menjanosh në ndytësirën fizike. Por thash kjo e treta, edhe pse domethënë që drejt për drejt i dietarët nuk thonë se prishet diçka për shembull namazi për një gjë të tillë, pa një gjë të tillë, por përsëri ka dietarë të cilët thonë se ne duhet domethënë edhe këtë domethënie e ka, muslimani duhet të jetë sa më i devotshëm, edhe atë gjendjen tjetër, domethënë ta pastroje, faktikisht domethënë ta ndërtoje brendin e vet. Ta ndërtoje, edhe ta pastroje, domethënë brendin e vet.